Gjatë një vizite pune në Tiranë, sekretarja për zhvillim në qeverinë suedeze, Ulrika Muder, ka rikonfirmuar mbështetjen e shtetit të saj për reformat që Shqipëria po ndërmerr në kuadër të përpjekjeve për antarësimin në Bashkimin Evropian. Suedia është një nga kontribueset e mëdha të Shqipërisë. Së bashku me Komisionin Evropian, kemi ndjekur nga afër reformat tuaja që keni ndërmarr dhe mbështesim të gjitha iniciativat tuaja për këto reforma. Në mbyllje të takimit të zhvilluar me Ministren e Integrimit Klajda Gjosha, përfaqësuesja e qeverisë suedeze nuk ka lënë pa përmendur dhe çështjen e refugjatëve të shumtë që kanë aplikuar për azil në Suedi. Suedia ka aktualisht një numër të lartë refugjatësh që kërkojnë azil. Po bëjmë përpjekje për garantimin e të drejtave të tyre dhe po shohim për mundësi për strehimin e tyre. Ata që nuk plotësojnë kushtet do të riadhësohen. Por për ministren Gjosha, lajmi mirë është ulja drastike e numrit azil kërkuesve nga Shqipëria drejt Suedisë. Numri ka një rënje drastike, sidomos në muajt e fundit të vitit 2015. Kjo është një lajmi mirë, ndoshta edhe nga një fushat informimi të intensive që është bërë për të informuar të gjithë shqiptarët që në një mënyrë kategorike ata nuk mund të kërkojnë azil në asnjë nga vendet e BE-s. Gjosha falenderoi qeverinë suedeze për mbështetjen e pakursyer që i ka dhënë Shqipërisë në marrjen e statusit kandidat, si dhe përmes projekteve zhvillimore. Suedia ka qenë një nga investuesët më të mëdhenj në fakt financiarisht për Shqipërinë, nëpërmjet strategjisë të zhvillimit, por dhe nëpërmjet projektit SIDA, i cili gjatë viteve të fundit, u mund them që Shqipëria ka pasur dhe ka përfituar 8 milion euro në vit nëpërmjet këtyre projekteve.